historike e Shqipërisë, përveç pasurive të tjera që i ka dhuruar natyra, ka edhe dalje në det, dhe atë në detin Adriatik dhe detin Jon. Njëri i peshqeve më të bukura të Shqipërisë, padyshim është edhe Durrësi, që duke ju falënderuar kamerës, do të shihni edhe vetë. Durrësi si qytet përjetar është shumë joshës dhe i dashur për gjithë Shqipërinë, e duke u bazuar në këtë, hyn në radhën e qyteteve më të vizituara të Republikës së Shqipërisë. Përveç industrisë dhe degëve të tjera e profileve të shumta që ka qyteti i Durrësit, rëndësi të posaçme japin edhe turistit. Ja për shembull, këtu përveç që gjejmë çlodhje pariturit, një gjë të tillë mund të bëjmë edhe të vegjëlit, që në Durrës është i njohur në emrin Pushimorja apo Kampi i Pranimit. Pastaj këtu shihet se vërtet Shqipëria tani me anë të rrugës fetare ka vënë kontakt me botën. Tani këto janë disa kuadro piknike të gjiruara në parkingun e hotelit Adriatiku. Padyshim shihet se vizitorë të shumë kishte edhe nga Maqedonia. Po ashtu edhe kosovarët kishin filluar më shumë e më shpesh të vizitojnë Bregdetin shqiptar. Aty takuan targa me regjistrime të ndryshme nga Kosova. Aty edhe shihen pamjet e bukura që të tërheqë vëmendjen, sikur edhe disa vende të tjera bregdetare që e njeh bota. Në këtë vendbanim, shërbime turistike hoteliere mund të gjeni në çdo skuq pothuaj, por më të njohurit janë hotelet Adriatiku, Durrësi dhe Apollonia. Qyteti i pavarësisë, Vlora. Në në moj mbajzi për vllanë, me 3 plumba na i ranë, na e vranë, na e shanë, na i thanë tradhëtor, se të deshte dhe së të deshtin, se të qante kur të qeshtin, se të veshte kur të qveshtin në në moj të ra dëshmor. Në në moj vajto mermalin, laro ta përmbys në djalin që me Ismail Qemalin ngriti flamur trimëror. Në në moj ma qaj në vlor, ku të dha liri kuror, shpirti bardhë si dëbor, ti si dhe as varë për hor. Në në moj qështë përpjekur, goje mjalt e zemër hekur, syrgjyn gjallë e syrgjyn vdekur, ky vigan liberator. Me vargjet syrgjyn vdekur të Pan Stilian Nolit, bëm prezentimin e qytetit të pavarësisë, Vlorës. Gjendemi në sheshin e pavarësisë, në Vlorë. Përpara jush, në ekranet tuaja, përmendorja e pavarësisë. Ismail Qemali, Isa Poletini, Naim Prashëri dhe tyra të tjera historike të patriotëve kombëtar shqiptar.
Shqipërinë patëm rast të shohim pak më parë, si duket është i vetmi në Shqipëri, ndërsa ky vend këtu quhet uji i ftohtë. Burimi i këtij ujit ka dhënë edhe emrin mu këtij vendi. Në afërsi të detit del uji i buruar nga thellësia e tokës. Shfrytzuam rastin për freskimin e ekipit xhirues. Ndërtesat impozante që gjenden para ju shikues nderuar, në bregdetin e Vlorës janë të udhëheqësve, apo më të themi ish udhëheqësve të Republikës së Shqipërisë. Tani edhe këto janë pronë e shtetit, ndërsa një karakteristikë tjetër që e karakterizon vetëm Vlorën në qytetin e Shqipërisë. Kam përparë se deti Adriatik dhe deti jon bën pjesë në Republikën e Shqipërisë. Mundet të vend bëhet ndarja e bijës ujore dhe ajrore të paramenduar të kufirit Adriatik dhe jon. Tani pas Vlorës jemi duke udhëtuar dhe duke gjiruar rrugën për në Sarandë. Rrugë e largët 200 e më shumë kilometra. Mirpo, ekipi gjirues pa u lodhur fare, duke bërë pushim disa herë për shkaqe të suksesit të kamerës, me njëherë pas udhëtimit të gjatë, zhvilloi punën e saj dhe bëri disa gjerime impozante të atmosferës së krijuar në për këtë udhëtim. Malet të Shqipërisë e ju o lisat të gjatë, fushët e gjëra me lule, që kam ndërmend ditë e natë. Ju bregore bukuroshe, e ju lumenjt të kulluar, quka, kodra, brinja, gërgje, dhe pyjet e gjelpëruar. Do të këndoj bakëtine që mbani ju e ushqeni, o vëndët i të bekuar, ju mendjen ma të freni. Ti Shqipëri më jep nder, më jep emrin shqiptar, zemrën ti më gatove plot me dëshirë dhe me zjarë. Shqipëri, o mëma ime, ndonë se jam i mërguar, dashurin tënde kur zemra se ka haruar. Kur dëgjon zëthin e sëmës, qyshe lë qëngji kopen, bligërin 2-3 herë dhe ikën e merë dhen, edhe në i prefshin hudhën 20-30 vetet, atë trembin e skthejet, po shkon në mes si shijet, ashtu dhe zemra ime më le këtu të kjam, mua, vjen me vrap e me dëshirë aty ndër viset e tua. Tek buron uje dërtot dhe fryn veriu në verë, tek mbin lulja me gas shumë dhe me bukurie merë, ku i fryn bariu gjuras, tek kulosin bagëtia, ku mërzen t'japi me zile, atje i kam mente mia. Atje lind djeli qeshur, edhe hëna e gëzuar. Fati barë dhe mirësia në të vend janë mbluar. Ekipi i paloshut vazhdon rrugën më tej, tani i afron Sarandës. Gjendemi në Sarandë, në afërsi dhe në hyrje të hotelit Butrinti. Hoteli Butrint mban emrin e qytetit arkeologjik të Butrintit, i cili gjendet në afërsi të Sarandës 21 kilometra. Pas pak të shohim disa gjërime edhe nga ky qytet arkeologjik. Jemi duke ndjekur disa pamje filmike, panoram nga Saranda. Qyteti i bukur i Sarandës gjendet në detin jon, në afërsi të kufirit greko-shqiptar. Siç po shihni, të rinjt dhe të rejat kanë bëshuar edhe Sarandën, qytet që njihet në Shqipëri si qyteti më i vizituar prekëtar për gjatë tërë sezonit veror. Këtu mund të hasni edhe turistë të huaj, si gjerman, francez, italian, anglez dhe të shumë vendeve të tjera. Ne ma daqmoj hadirin mue, o
shpina si boran shkam, vegeni s'foleni fjall. O shpina si boran shkam, vegeni s'foleni fjall. Në Sarandë, po ashtu, bën pjesë edhe minoriteti grek. Në Shqipëri, si dihet, ka një pjesë të banorëve që bën grupacion në partinë Omonia. Pjesëtarë të saj janë minoriteti grek e kryesisht gjenden në banim në Sarandë. Tani në veçeri duke ndjekur disa pamje filmike të veçerit Butrintit. Butrinti ishte shumë i vizituar dhe i njohur për vizitor të huaj. Këtu kishte punë për të gjithë të punësuarit. Me të vërtet, ishte impozant dhe atraktiv. Le të përmendim sa për ilustrim se para një viti, me rastin e vizitës së kryetarit të organizatës së Kombeve të Bashkuara, zotri Perez de Cuellar, shfrytëzoi rastin dhe vizitoi edhe Butrintin si qytet arkeologjik, me qenë se edhe vetë për nga profesioni ishte arkeolog. Le t'i cekim disa mendime të tij. Qytet arkeologjik që rrallë kund mund të shihet, mirë po, me kritikë se shumë pak është i afirmuar. Prandaj, videoklubi Çibis ju ofron rastin që të ndjekim disa pamje filmike, jo për hir të ndonjë afirmitetit tepruar, mirë po për hir të tregimit të realitetit, të bukurisë dhe atraktivitetit që ofron Butrinti. Llogarit janë bërë në përzyre të zbulimeve të shteteve të huaja dhe Nderozha ka qenë një agent i zbulimit francez, italian 2, dhe në kohën që ai ngrem me të madhe, në librat që ka botuar këtu për veten e vet, se në operacionin e dimrit ka udhëhequr operacion, nuk është e vërtet, është kapur nga agentura gjermane, nga Gestapoja, në Shmil, kupton, dhe është bërë dhe agenti i Gjermanit, dhe e ka katërnis këtë popull dhe këtë në këtë gjendje, dhe Kosovën. Se po të kishte dalë një burr për Shqipëri, e kishte bërë Shqipëri dhe Kosovë njësh. Dhe se ja kishim për det asnjë shtet i Ballkanit. Po të ishim bashkë. Por populli kosovar është ngrënë brava krash. Po flet për profesion? Gjaja e Axha ka luftuar me mishe me shpirt këtu. U vram 44. Është heroj i popullit. Herojt popullit janë bërë shumë në Shqipëri. Të gjithë patën privilegje. Ndërsa unë, me familjen time, me nënën që më ka rritë, 4 vëllezër, pa babë, më kupton apo jo?
I kemi banuar 20 vjet në katë parë, pavarësisht se unë isha oficer i zbulimit të shtetit dhe punoj në Ministrinë e Punës Brendshme të Tiranës. Kupton apo jo? Dhe shoh, bëj diferencimin. Ti heroi i popullit minoritar, i grekut. Unë heroi i popullit, gjaja im, më kupton apo jo? Kosovar. Ndryshe trajtimi tënd, ndryshe trajtimi tim. Çfarë mund t'i thosh kësaj pune? Antar partie 16 vjet i Partisë Punës përfundova në Borrelli. Pse thashin të vërtet? Pse thash atë që nuk duhet të vetë, unë nuk e bëj dot vetë gjërmoj atë. Ti fut magnetofonin brenda shtëpi dhe nga 2 kilometra ta incizoj se çfarë po bën me gruan e tij në shtëpi, që janë krime të pafalshme. Si pranon asnjë kartë. Pikërisht për këtë përfundova në Burg.